jemi ardhë sot këtu para qeverisë të protestojmë sepse komuna e Vitisë nuk janë ekzekutuar pagat. Për atë arsye ne kemi protestuar në komunën e Vitisë atje na kanë thonë se faji qëndron te qeveria. Kemi ardhur sot të drejtohemi edhe qeverisë nëse dikush na pret për këtu. Qëllimi është një, pagat vetëm komunës së Vitisë nuk janë ndo. Deri sa minuta do të pritni për të dalë dikush nga qeveria? Ne kemi caktuar protestën një orë, presim që mëna orës del dikush të na drejtohet. Këtu me ne është edhe kryetari i zbashkut zotëri Raman Jasharit, është edhe kryetari i BSPK-s Abdhej Hykolli. Falënderojmë për kraje edhe kryetarët e niveleve komunale të komunave fqinje që kanë ndarë për mëna për kraje. Numër sa punëtorëve nuk i kanë ndarë? Komuna e Vitisë ka 812 punëtorë, qerdheve ju kanë ndarë mjetët, ndërsa vetëm mësimit fillor dhe të mesëm nuk janë ndarë, tu janë 775 punëtorë. Nga gjithsej, komuna e Vitisë nërmën nëmbi 1140 punëtorë. Dhe të sektor tjerë kanë marë vetëm arsimi shkolla e mesle dhe shkollat fillore nuk janë në gëzgëtu të pangër. Qka nëse që nuk delë sot asë kush nga qeveria? Dëri kur pritët që mësim dhënësit të bëhen të ekzekutuhen pagat? Mësim dhënësit kanë edhe ditën e hënë që të presin. Ndërso prej të martës do të shqyqojmë që qëfar dhe tjenë hapa tjerë. Sigurisht dhe do të nëfërëm të marëmi hapa sindikal e ato i dimës të cilat janë. Një orë, një grenë, një dishë, një orë, ditën tjetër, dy orë, ditën tjetër, fare, dhe vazhdojmë. Sa janë shqetsum, mësim dhënë se duke marë parasyshe, ma të sënë kemi pas kontakt me ta shumisa për i tyre, kanë edhe obligime mujore, të cilat nuk kanë arritur me i kryjë. Sa janë shqetsum? Shqetsimet janë të mla. Këmë thonë, ma herë për sërisë, arsëntarët janë nga kumë pjesët dërmuse tyne me kredit në ndryshme. Një pjesët tyne janë të më shumë të cilat i kanë edhe fëmijet në përsh fakultete. Fëmija tjerët, pjesa mamo dhe pasta janë ata që kanë edhe fëmijet në përshkolla, që presin tash të ndihmojnë, fillojnë, paguin tatimet e ndryshme që i kanë, ndërso që këta nuk janë përgjegjë. Ku fajë, ne s'po lypmi fajë, ne po lypmi paga tona dhe asë gjatë tjetër. Sigurisht, ose këtu, ose në Viti, do tjetë numri shumë maj malë nëse nuk ekzekutohen paga qësët. Atëherë, deri tonë ne do të presmi, të martën, na do të shkojmë në, do të fillojmë me protestat qështë pisedu me herët, me protestat një orëshe, dy orëshe, një ditëshe, e tutje. Edhe një pytje, në një reagje, Ministria Financave ka thonë që është faji i komunës, që kanë pas pra lajmime prej Ministrisë që me i regullu parat. Qëfarë përgjigje keni marë prej komunës Vitisë? Me një pjesë madhe të medjave kam bisedu në njërat ndryshme, kemi bisedu, por në komunën e Vitisë ne kur kemi bisedu, ata nga kanë thonë se faji është në qendër të qeveria. Ne kemi shku atje, zbashku me kryesin, kryetari komunës ka arë dhe të ne ka bisedu, fajin është lënë të qeveria. Ne nuk i dim ato se si janë. Ne edhe përna interesojnë paga të në më ekzekutu, edhe pse kam betë vetëm komunën e Vitisë. Dhe të qeveria në delë dikosht, në ta tregën se faji është dikun tjetër, atër një të drejtojme atje.